Gerta Gixhari ka diskutuar me Gjestin për lojën e tyre brenda shtëpisë. Gerta, je shumë skemaxhi. Kam fol për Kellin mbrapa krahëve, thuaje se çfarë kam thënë, ta nxora fytyrën direkt, je mashtrues dhe shpifës. Gjesti, po të ngacmoj siç thua ti për mua dhe Rozanën që jemi bashkë. Gerta, është gjë që duket. Gjesti, a do me shpif o Gerta, je pa fytyrë. Gerta, ajo është e gjithë skema jote që debatet do i bënit me njëri tjetrin, sepse ndiheni të fortë, në fakt jeni shumë të dobët. Unë jam një përballë katër vetave, keni ngrënë, keni pirë, keni mbështetur njëri tjetrin dhe tani e sulmoni njëri tjetrin. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.